Anketimet e bëra më një herë pas debatit presidencial të martën sugjerojnë se nën presidentja Kamala Harris u paraqit më mirë se ish presidenti Donald Trump. Por kjo nuk arrin të ndryshojë qëndrimet e mbështetësve më të fortë të dy kandidatëve. I know that under Trump e di se nën drejtimin e Trumpit ekonomia ishte shumë më mirë se çka qen me Bidenin. Mendoj se komentet e tij për abortin ishin mjaft të forta, thot zoti Jones. Trump actually secured the border. Why should we Trumpi dha vërtet siguri kufirit. Pse duhet i kemi këta kriminal në vendin ton? Vinë në rrugë të palishme dhe pastaj ndotin, trazojnë dhe shkatrojnë komunitetet tona, thot zoti Herbert. Destroying our communities. I thought she was on fire. Mendoj se ajo pati energji, u tregua koncize, me vetë siguri, foli për politika, ishte pozitive kur ai ishte negativ, thot zonja Cassandra. Positive when he was negative. I am so glad that she Jam e gëzuar që u mor me disa nga çështjet e vështira, me ekonominë, abortin e emigracionin. Këto janë gjëra për të cilat duhet të vazhdojmë të shohim përparim, thot zonja Davis. Disa mbështetës të ish presidentit Trump mendojnë se drejtuesit e debatit, gazetarët e kanalit televiziv ABC News, u treguan të padrejt me kandidatin e tyre. U duk se verifikonin faktet për ato çfarë thoshte ai, por jo çfarë thoshte ajo. Kështu që nga ato që tha ajo, pati shumë gënjeshtra. Jam i zhgënjur nga kjo, thot zoti Piani. E dinim se si do të ishte ky debat, favorizoi një nga kandidatët, thot zoti Pam. Jam disi e zhgënjur pasi mendoj se asaj u lejuar shumë hapësirë për gjëra për të cilat demokratët do të jenë shumë të kënaqur, thot zonja Bastian. Ndërkohë nga të dy palët ka persona që mendojnë se nën presidentja u paraqit më mirë. Trump, you know, I think that Mendoj se Trumpi rapre provokimit një dy herë me thumbimet e saj personale si për përmasat e turmave të mbështetësve të tij, për njerëzit që largohen nga tubimet e tij. Mendoj se ajo e ngriti këtë temë në mënyrë shumë strategjike, thot zoti Hughes. She brought that up, I thought, very strategically. It's very clear that she's on her Është shumë e qartë se ajo është në formën e saj më të mirë dhe se ka vullnetin për t'u përballur me të qartazi dhe pahile, thot zonja Ceo. In a clear way. Treguesit fillestar sinjalizojnë se asnjë nga kandidatët nuk arriti të fitojë përqindjet konsiderueshme të votuesve të pavendosur, të cilët mund të jenë vendimtarë për të përcaktuar rezultatin e zgjedhjeve të këtij viti. I don't know how much it's going to move the needle. Nuk di se sa mund të ndikoj tek dikush që nuk ka vendosur ende. Mendoj se patën të dy momente të mira dhe të këqija, thot zoti Hughes. Had bad moments. I feel like they're both not the right candidate for me. Mendoj se asnjëri nuk është kandidati i duhur për mua, bazuar tek ky debat dhe tek debatet e mëparshme, pra jam ende i pavendosur, thot zoti Pesel. Still I'm still undecided. Mund të mos ketë sidoqoftë një debat të dytë që do të mund të ndihmonte votuesit e pavendosur. Ndërsa ekipi elektoral i zonjës Harris po kërkon mbajtjen e një debati të dytë, ish presidenti Trump thotë se është më pak i prirur për një debat të dytë me nën presidentin Harris.